Rusia ka testuar një tjetër raketë hipersonike duke lëshuar në këtë mënyrë mesazhe kërcënimi ndaj Perëndimit. Ministria e Mbrojtjes bëri të ditur se ajo u qëllua nga ujrat e detit Barents drejt një shënjestre në detin e Bardh në bregun veriperëndimor të Rusisë. Sipas deklaratës, kjo ishte pjesë e një testi të gjerë të armëve të reja, ndërsa nuk dihet nëse këto janë paraprgatitje për të përdorur në luftën e Moskës në Ukrainë. Pamjet filmike të testit të raketës Zircon janë publikuar nga ministria teksa i qëllohet nga një fregate klasit të lartë në det. Arma e fuqishme ecën me një shpejtësi maramëndse deri në 3 km në 1 sekond dhe mund godas Londrën brenda 5 minutave. Kjo armë ka qenë në zhvillim prej disa vjetësh dhe ekzistenca e saj u konfirmua në shkurtin e vitit 2019 nga presidenti rus Vladimir Putin. Ai deklaroi se kjo raketë është e aftë të shkatërrojë si objektivat në det, ashtu edhe në tokë brenda një distance prej 1000 km, dhe në provën e mëparshme thuhet se fluturimi i Zircon zgjati mbi 500 km. Në prillin e vitit 2017 u raportua se raketa kishte arritur një shpejtësi prej 9800 km/h ose 27223 m/s gjatë një fluturimi provë. Në dhjetorin e vitit të shkuar, Vladimir Putin njoftoi se po zhvilloi raketa Zircon që do të përdoret kryesisht kundër objektivave toksore. Raketat supersonike mund të arrijnë shpejtësi deri 5 herë më të larta se shpejtësia e zërit dhe mund të manovrohen gjatë fluturimit. Ato mund të ndryshojnë lartësinë e tyre në atmosferë dhe të lëvizin në trajektore të paparashikueshme. Këto raketa janë të vështira për t'u dalluar nga sistemet konvencionale të mbrojtjes kundërajrore dhe vështirë se mund të përgjohen, pasi objektivi i tyre dihet vetëm në momentin e fundit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.